Sonte në emisionin Kape Ëndrën do të keni mundësi të ndiqni një intervist shumë ekskluzive. Tëftuar në ditën e sotme, kam një fotografe shumë të sukseshme. Ajo ashtu quhet ndryshe Bardha Goka, për të kuptuar më shumë rreth fotografisë dhe artisti që e don shumë dhe nuk ndahet fare nga fotografia, e ndjekim intervistën e përgatitur. Atëherë të dashur miq, këtu afër vetës kam fotografen që tashmë vetë se prezantova Bardha Goka. Bardha, është shumë knatësi dhe nderë të jemi këtu, saktësisht në studion tuaj për të bërë një intervistë. Faleminderit për pritjen. Faleminderit shumë edhe juve që keni vendosur me më intervistu mua. E dim që fotografia është pjesa favorite, mund të themi, e juaja, por kur ka filluar saktësisht ky profesioni juaj me fotografinë? Domethënë, kur vendoset që me të vërtetë fotografia është ajo që unë mund të tregoj më shumë nga vetja dhe nga kreativiteti im? Ishte viti 2015 kur edhe vendosa me hap studion e fotografisë këtu në qytetin e Ferizajt dhe vendosa më mirë në mënyrë më profesionale me fotografinë. Mandej vazhdova për gjatë këtyre viteve, tani pra jemi në vitin 2023 dhe ende dhe me thonë vazhdoj me këtë profesion që është bo profesion parsori imi dhe shumë i dashur. Pytja ime lidhet shumë me aparatin fotografik. Cili ka qenë aparati fotografik i parë dhe foto e parë që e keni nxjerrur nga vetë aparati? Me aparati i parë fotografik për mua ka qenë një aparat ose kamerë digitale, që nuk ka qenë imja, ka qenë e babit, mirë po e kam përdorë unë më shumë për fotografi, diku në vitin, më i me thonë, në 2010, diçka kështot, mandej kam pauzu prej asoj pjesës fotografisë, se kam marrë ketë një drejtëm tjetër në fakultet për të studiu, po pastaj ju këtheva prap këti pasionit tim që e kisha pra fotografin, edhe pas kësaj kam pas një Canon dhe vazhdoj prap të fotografoj me Canon sepse është ndër kamerat e preferuara të mijat. E dim që teknologjia po evolon dita ditës, por a ka rast që ndoshta aparaturat më të reja të teknologjisë nuk mund të bëjnë foto ndoshta më të mira se ato të më të vjetra. Do me thëmë po flasim gjithmonë për aparatet fotografike. Po, teknologjia evolon, sidomos në kohën e fundit, kemi një evolim të shpejt të teknologjisë edhe në pjesën e kamerave digitale. Mirë po, në një fotografi, nëse e ke fjallën për një fotografi të mirë, nuk ka rëndësi vetëm kamera, por më shumë ka rëndësi kush fotografon, syri i ati që e kap momentin dhe njëri i cili pra është prapa kameras. Kjo ka më shumë rëndësi, sepse nëse ti nuk e ke atë syrin fotografit, çfarë dush teknologjie me pas, kështu besoj tashtë edhe njerës më të zakonshëm e kanë një kamera shumë të evoluume në gjepin e tyne që është telefoni celular që e ka një super kamerë, mirë po nuk do me thonë që të gjitha arrin me kap ato momentet që duhet me i kap një fotograf që është i mirë. Pra në një fotografi të mirë nuk mirët parasysh vetëm teknologjia mirë, vetëm kamera e teknologjisë së fundit, mirë po rëndësinë e ka dhe fotografi, mandej momenti, vendi, ndriçimi që është pika kryesore një fotografie të mirë edhe të tjera elemente. E përmende syrin fotografik edhe mendoj që është një pjesë kryesore që fotografi me pa tjetër duhet ta ketë, po kur vrehet kjo aftësia e një fotografi të mirë? Kur vrehet kur një fotograf arrin të nxjerrë gjëra të mira, ndoshta edhe pse vendi nuk është i mahnitshëm në mënyrën e tij, por arrin të nxjerrë foto të mrekullueshme. Po me tregu që një fotografi është e mirë arritur, ka shumë faktor. Një ndër faktor që mujna me spjegu kështët është kur të tjertë të thojnë që wow, të në kuon do me thonë, kënë e ta kënë ashtot, që shkanë dodo dhe me mu, nuk është që kam pas në i farë vetëbesimi shumë të lartë në fotografi dhe kam thonë, wow, në qëfar foto për nëzirë, po zakonisht janë kënë komentet e të tjerve që më kanë bo me vazhdu edhe ma shumë edhe me kuptu edhe ma shumë talentin tem në fotografi. Qysh si e vogël që tregova më herët, kur fotografisha me atë kamerën e babit, kom fotografu ma shumë në eventet familjare në shtëpi që ka jenë bajt, ose portretet familjarve të afërt, edhe aty
kritika pozitive, që pse s'po vazhdon me fotografuar, kështu po në atë kohë nuk është që vajzat ose që kamera, fotografia është kon qysh është sot në trend ose në mod. Mirë po, me kalimin e kohës mandej e posh qatë pjesën, qatë pasionin tem edhe e poshtë të tjerve po ju pëlqen, gjdo fotografi që e shkrepsha, sidomos fotografit më artistike që edhe i du shumë, ose street fotografi, fotografit e rrugve, ato momentet që unë i vlerësoj shumë, kur i kapsha ato momentet, kur i postojisha në rrjetet sociale, marrësha komente shumë pozitive dhe që ajo më bëj keme vazhdu edhe ma shumë për para. Dhe më thonë, kjo është një faktor kryesor që ty të bënë me kuptu që ti je në rrugën e drejtë. Normal komentet e drejta, të drejtë për drejta edhe që janë pozitive. Po edhe ato negativet dëbojnë me ndryshu për mirë. Nëse e shetë që ke marë kritik negative, dhe me thonë kritik në aspektin që fotografia nuk është, nuk pi u pëlqen diçka, ose është një element që s'pi u pëlqen në fotografi, atëherë munduhesh me e regulu edhe me shkutu për mirësu që dhe herë ma shumë që me u bon një fotograf sa maj mirë, si në çdo profesion tjetër. Fotografi pa tjetër që mundohet të nxjerrë foto të mira dhe ta bëj të ndihet mirë edhe personin që ju është bërë fotografia. A ka pasur raste kur kanë qenë jashtëzakonisht kënaqur edhe ndoshta e kanë shprehur atë në mënyrë të drejtë për drejtë edhe tek ti? Zakonisht shumica e klientëve me të cilët bashkëpunojmë janë të kënaqur. Nëse nuk kishin qenë shumica, atë nuk e di, besoj që do të kisha vazhdu, sepse kisha po që diçka nuk është në rregull me mu. Mirë po, janë shumica e atyre që janë të kënaqur, mandej prej tyre vinë edhe të tjerë, ose rrethi shoqënia e tyre që kanë marrë, do të thonë, ju kanë tregu që janë ndatë kënaqur me fotografi që i kam realizuar dhe vinë edhe të tjerë. Dhe me thonë, gjithë herë prej këtyre komenteve pozitive, ti vazhdon me shkrip fotografi edhe vazhdon me konë soma in në këtë profesion. E përmendë më parë kamerën e babaj tëndë, edhe dhe me thonë, ka qenë edhe kamera e parë që ti thjesht ke qasur fotografin për herë të parë. E ke akoma endat kamerë dhe a e mban akoma afër vetës sa herë që ndoshta ke kohë ti shikosh edhe ato fotografit e më pashme që ke nxjerrur? Në fakt, ne fotografët e kemi gjithmonë një SD card në kamerë, kështu që po fotografit cilat i kam shkrep dikon vitin 2010, kanë betë me një kompjuter ose PC që i kemi thonë atëherë, që nuk ka mujtë ende me regullu, po që e mboj atë, do me thonë, gjitha fotografi që i kam shkrep në atë ku i kam, mirë po duna me regullu atë kompjuter që me mujtë me i shiku. Kamerën, ajo ka qenë një kamerë digitale, Sony, diku 10 megapiksel i ka pas, e kam ende, në fakt i kam dy kamerat, që njona është 10 megapiksel, njona 14 megapiksel, të dyat Sony, të dyat të babit, kështë që i mboj të dyat ato si një relike dhe si një kujtim që me dit prej ku kom fillu kështët në mënyrë me fotografu. Pa tjetër që është e pamundur, do më thënë të gjesh një foto të preferuar, sepse ke shumë, por a mund t'i veçosh një, dy ose tri foto që ke nxjerrur edhe që kur i shikon ta japin pa të ndjesin e njej që e ke provuar duke fotografuar. Do më thënë, e di që është e pamundur, sepse ke shumë fotografi të preferuara, por disa prityre që do i veçoje. Zakonisht fotografit me cilat dhe ndihem shumir që i kam shkrep, janë fotografi që i kam shkrep në rrugë, street fotografi ose fotografi të projekteve të cilat i kam realizuar, fotografi me cilat edhe kam fitu qmime të para dhe të dyta në Kosovë. Mirë po, nuk është edhe shumë e letë me i caktu kështu të kjo fotografi është më e pëlqimja për mu dhe s'ka të tjera, por janë disa fotografi cilat muj me i vequa ashtu si fotografit ma që edhe kanë bo ashtu ma shumë bujë në rjetët sociale edhe që janë vlerësu mjaftu, po menem janë vlerësu ashtu të nga jurit të ndryshme me qmime të para në Kosovë. Atër, pa tjetër përgëzime për ty. Gjithashtu,
pa tjetër që në momenti kur shkrepet fotografia, ka ato avantajet ambiente. Sa ndikon ambienti në natyrë që një foto të dalë akoma dhe më bukur? Në natyrë, në studio, në kudo, cili është ndoshta i ambienti që e favorizon më shumë ndoshta dritën, ndoshta mënyrën se si edhe personi zgjedh të dalë në foto, por cili është ai ambient që e veçon më shumë? Se cili ambient i ka ato karakteristikat e ti për një fotografi me unëzirë në mënyrë sa më të veçantë. Normal, drita, ndriqimi, e lu në rolin kryesor në fotografi, sepse nga kjo edhe rjedh fjala e fotografis, pra nga drita, pra dritë shkrem, që do me thonë fotografi, po nëse shkojmë në natyrë, normal, varet ashtë nëse është koha me diellë, duhet me pritë edhe atë kohën ose të lindjes së diellit, që është një kohë e mirë dhe dielli është i butë, nuk është ashtu i fortë që me prish fotografin, me djeg fotografin, ose duhet me pritë një kohë pas dite në perëndim të diellit, kur prap dielli është më i butë. Nëse përdoret për shembull fotografia brenda, mundemi me fotografu në mënyrë natyrale, me fotografin natyrale që hyn nga jashtë brenda, ose mundemi me përdor ndriçimin artificial që e përdorin të gjithë fotografët profesional, pra blec që i themi ne, por çdo herë duhet ta dish si me i përdor. Do të thonë jo me tepru në ndriçim edhe me dal një fotografi e djegur e cila pra është një fotografi e humbur dhe nuk vlen. Në çdo ambient që je duhet të dish ta përdorësh dritën. Drita është kryesorja, elementi kryesor në fotografi. Pa dritë nuk ekziston fotografia. Do më thënë, letë jetë kjo edhe një informacion për të gjitha ta që duan të shkripin fotot bukura, drita është elementi kryesor që një fotot dalje e bukur. Edhe emri i fotografisë rrjedh nga drita. Pytja ime lidhet shumë me natyrën, a ke provuar të kapësh në foto kafshët? Ose mund themi natyrën e gjallë që e rrethon gjithë qenjen e njeriu dhe ambientin ku ai jeton? Në fillim sidomos, çdo fotograf gati kapet në pjesën e natyrës, aty ngjehet më i lirë edhe shkon fotografon ashtu në stilin e tij të lirë. Zakonisht fotografojmë lule, pemtë, natyrën, lumejt, kafshët, shpezët, ato, për shembull, zakonisht kapemi më shumë në kafshët që i shohim çdo ditë që janë maca, qene, këto kafshë i shohim më shpesh. Mirë po, pse jo edhe ndonjë kafshë që është më e rrallë, për të shikuar mund ta gjesh për shembull në natyrë të ferizojit. Un kam provu me fotografu edhe shpesë edhe kafshë të ndryshme, mirë po nuk është stili me cilin e kam gjetë dhe mjaftushëm veten. Pasi që për me fotografu kafshë e shpesë në mënyrë profesionale që ne i kemi edhe shumë profesionistë të ndryshëm në Kosovë që mirën me jetën e egër, duhet t'i kesh edhe pajisjet e veçanta për atë. Po, do me thonë duhet të kesh lentet apo objektivat që ti mundesh me qenë qëto edhe me kap në një periud kështë distancë të gjatë, mirë po më varët krejt ku fokusohesh ma shumë. Unë ma shumë jëmë fokusu në portrete të njerëzve, në ambiente më të ngushta, kështu më të vogla, edhe ja kam përshtat edhe pajisjet, do me thonë këti loj këti loj fotografimi, ose këti loj stilit të fotografisë. Kështë që gjdo, edhe fotografia, si gjdo loj lëmije tjetër, i kërkon ato mjetet për me u përshtatë me ambienten. Por nuk është që nuk më pëlqen, unë natyrën e du shumë, dalë shumë në natyrë, fotografoj aqë sa unë i kam mundësit me kamerën që unë e kam me nëzonë ato gjonat e bukura në natyrë. E përmend e portretet edhe fotografia portret që nga pjesa e preferuar e juaja, që ke për të shtuar për ato portrete të njerëzve të moshuar, sepse besoj që janë një pjesë shumë e veçante fotografisë, portretet e njerëzve të moshuar, mund themë rrudhat në fytyrë tregojnë shumë për peripeci që ata kanë kaluar, sa ke pasur rast të fotografosh dhe të bësh dhe të nxjerrësh në dritë të tilla portrete. Në fakt një kohë ashtu të është ju pa ta fokusu bashkë kësaj pjese. I kisha shumë dëshirë këto fotografi të njerëzve të më shumë, ose
për të lypsve ose çka po di, domethënë çdo sen në rrugë që më ngreh ke synin, ashtu të fotografojsha. Po zakonisht janë ata këto rrudha që po thute në ball, që tregojnë jetën që e ka jetu, vështirësit, ato sprova që i ka pas njeriu gjatë jetës së tij, që mund të rrjeken, mbojnë me fotografue dhe me mështinë në mendime më të thella. Domethënë duhesh me qenë pak edhe empatik për këtë pjesë, sepse nëse si e empatik nuk mundesh edhe me ndjeje atë farë çka e ka përjetu tjetri person. Mirë po, kjo pjesa empatisë tem për njerëzit edhe për qenjet për gjallesat në përgjithësi, mbon me shtjidhe në punë në fotografi. Pra, i kapsha portretet e njerëzve, i fotografojsha, kam shumë fotografi të fëmijëve dhe të plagjve, sidomos, që më të rjekshin ma shumë, ose disa ftyra që janë pak ma të veçanta për synin tem. Dhe me thonë, e kom pas kështu si mi me thonë, favorite këtë pjesën e portreteve të njerëzve të moshuar ose fëmijëve, sidomos në ngjyrat ose në bardhë ze, pra black and white, më pëlqej keq kjo pjesë me fotografu edhe që një kod gjatë që një 3-4 vjetë më duket pak e kom lënë anash, po shpresoj shumë që ka me u këthy prap në këtë pjesë edhe me fotografu prap portrete të njerëzve të tjilë. Shpresoj shumë, sepse edhe fotografit që kanë gjerur këto ditët e fundit, muajt e fundit, kanë qenë pashtë të mrekullueshme. Një foto, fleca një mi fjalë. Sa thënje e vlefshme ose e bukur është kjo për të përshkruar gjithë procesin e një fotografie, kur individi ka përballë një fotografi veshe? Sa është, mund të themi, frazë që thuhet shpesh, por gjithashtu mbart edhe vlerën e saj? Tash të që folëm më herët me këtë pjesën e teknologjisë, zhvillimin e teknologjisë, fotografia në një farë forme ka humbë vlerën e saj, nëse e shohim që për shembull gjatë ditës, zakonisht të gjithë njerëzit, shkrepin shumë fotografi, mirë po nuk besoj edhe që kanë kohë me i shikum mjaftushëm. Dhe më thonë, vetëm shkrepim edhe nuk i shikojmë, nuk i analizojmë, por fotografia mës shumëti e arrin vlerën e saj, kur ata njerëz ose ato momente nuk janë më. Do me thonë, në moment që kalojnë disa vite, atëherë fotografia e magjia e fotografisë rritet më shumë, sa më shumë vite që kalojnë, magjia e fotografisë është edhe më e madhe. Për këtë arsye, shpreha një fotografi vlen sa një mijë fjalë, është shumë e vërtet, sepse në një fotografi ndalet momenti, ngrihet momenti dhe aty mbet për gjithmonë. Pra nuk mund ta zhdukësh kurrë. Momentet, vitet vazhdojnë, iken, njerëzit pa ashtu nuk jetojnë më, iken, vin njerëz të re, kura të reja, por fotografia, ajo fotografia e cila është shkrepur, mbetet. Ne për shembull kemi raste të shumta kur shohim fotografi të cilat janë shkrepur para 100 vite ose më shumë. Edhe janë shumë impresionuese. Janë impresionuese sepse tregojnë për një kohë të cilën ti nuk e mund ta jetosh dhe nuk do ta jetosh kurrë. Për njerëz të cilët nuk jetojnë më, por që kanë lënë vepra ose e kanë jetuar një jetë të thjeshtë, por që, domethënë, janë momente të cilat i kanë kalu. Fotografia, po të thamë edhe njëherë, e arrin vlerën e saj më të madhe me kalimin e viteve. Pa tjetër që kjo gjë lidhet edhe me jetën tonë të përditshme, ka gjëra që i kemi dhe nuk jemi mirë njohës, por kur kalojnë vite dhe nuk i kemi më, gjithashtu edhe njerëzit dhe që njëtë gjalla, ne mund të themi strukemi në vetën tonë dhe mërzitemi pse nuk i kemi, ndërsa letë mbetet kjo edhe një mesaj, gjërat duhet të vlerësojnë sa i kemi. Kështu që në momentin kur mbeten pa tjetër të shajta, si kur rasti veti fotografisë që me kalimin e kosër vlera e saj rritet. Të ka ndodhur do njëherë kur ke pasur komente shumë pozitive, do më thënë gjithë njerëzit kemi periudha që kemi komente shumë pozitive, edhe ndoshta ke qenë në kërkim të ndonjë kritike, të të ndimoj punën tënde, të evulloj punën tënde më shumë. Një artist pa kritik, mendoj që mbetet aty ku është. Normal që një artist ka nevojë edhe për kritik. Nëse askush nuk i jep kritik, një artist i jep kritik vetës. Nëse të gjithë janë pozitive ndaj punës tënde, atëherë ti duhesh patjetër ta kritikosh veten, sepse nuk mundet, asgjë nuk është perfekte.
është perfekte në mënyrën e saj, por me arrit atë perfekcionin, atë pikën, atë majën, është e pamundur. Do të thënë, çdo herë duhet me qenë në kërkim të diçkaje edhe më të mirë nëse don të evoluosh në profesionin që ti e ke. Kështu që unë si artiste jam gjithmonë në kërkim të diçkaje edhe më të madhe. Nëse ndonjëherë ndalem dhe nuk kërkoj më shumë në profesionin tem, atëherë e di që nuk është diçka në rregull me mua. Do të thënë, shpresoj shumë që gjithmonë kam qenë pa kritikuese të paktën për veten, po pse jo edhe kritikat të cilat vijnë nga profesionist, sepse varet kritika prej kujt mirret. Nëse mirret kritika prej një personi i cili nuk e ka as dijenin më të vogël për shembull për fotografin, nuk vlen ajo kritik, sepse po mirret prej një personi i cili nuk din me vlerësu. Ndërsa nëse mirret kritika prej një profesionisti, një profesori të fotografisë, atëherë ajo kritik normal që është shumë e vlefshme për mua, edhe më ndihmon edhe më shumë me shiku, me përmirësu veten edhe me shku të evolu, të u bë edhe më e mirë në profesionin tim. Barta, unë dua të falenderoj shumë për bashkëbisedimin tonë, për gjithashtu edhe për dhënien e mundësisë të vinim në studion tënde dhe të shihnim më nga afër ato mund të themi kornizat e fotografisë edhe vendi ku realizohet fotografitë e tua. Unë nga ti dua një mesazh për të gjithat ata që na ndjekin, për të gjithat ata të rinj dhe adoleshent që duan të merren me fotografi. Mesazhi im për të gjithë të rinjët, po ashtu edhe të apasionuarit rreth fotografisë, sepse jo vetëm të rinjët e duan fotografin, ka edhe në moshë të vjetra të cilat kanë mbetur peng, ju kanë mbetur peng kjo dëshira me u mirë me fotografi, është që mos shikoni asgjë tjetër e cila mund t'ju ndalon. Nëse vetëm e keni pasion, atëherë të paktën secili për juve e keni një telefon celular, i cili shkrep fotografi dhe mundohuni me i kap ato momente, po ashtu me i postu në rjetët sociale, me marë komente të mira dhe me undje ju ai personi cili keni dashur gjithmonë që të ndjeni. Kur nuk e dihet se ku mund jetë fati juaj që të shpërtheni në pikën e që të njiheni si një fotografi i mirë, pra vetëm mos u ndalni. Do të thonë, fotografoni sa më shumë, postoni sa më shumë, sepse një fotografi e papostuar nuk që mbetet në sirtar nuk ekziston, pra nuk e sheh askush dhe nuk është e vlefshme. Kështu që postoni fotografi që i realizoni dhe vazhdoni. Kjo është një pjesë e improvizume në nëna studios, pra është një skenë e improvizume në të cilën realizojmë fotografi, zakonisht më shumë të fëmijëve, që kur vinë këto, pas që i realizojmë fotografit, ata dhe knaqen me ambientin, sepse zakonisht fëmijët edhe duan kuzhinën dhe ju duket atraktive, kështu që në këtë pjesë pra realizojmë këgja shumë sete, e kemi, do me thonë që një 6 mujt i ku prej vitit të ri, veç e kemi realizu këtë skenë edhe po vazhdojmë me mbajtë, sepse po ju pëlqen shumë, kemi pas shumë kërkesa nga prindërit që të vinë edhe të realizojnë këto fotosesionet të fëmijëve të tyre. Edhe më sa duket një ambient shumë i ngrohtë, edhe nga mënyra se si është ideuar gjithë që i shohim ose pjesët e kuzhinës, kështu që duket një ambient shumë i ngrohtë e patjetër edhe për fëmijët besoj që do të jetë shumë interesante, edhe për të gjithë ata që duan të shohin dhe të kenë në sirtarin e tyre fotografi sa më të bukura. Po është një ambient i bukur, i ngrohtë, fiks për ambient familjar dhe pak a shumë kjo ka qenë edhe ideja, kur ne kemi realizu gjatë vitit të ri, gjatë festave të fund vitit, ka qenë edhe me ato dritat e vitit të ri, e kështu ka qenë edhe më ngrohtë ambiente, por prej kërkesës që e kanë pas vazhdimisht prindërit që më ardhë me realizu fotografi, e kemi pas pa mundur me he këtë skenë dhe me vendos një skenë tjetër, dhe kemi vendos me elon këtë skenë kështu, të kemi vendos më ndaj edhe skenat të tjera mrena studios, që janë pak më verore, ose të këtyre sinave më të ngrota. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në emisionet e ardhshme.